Xhensila Myrtezaj, njëra nga këngëtaret më të dashura të publikut. Ajo pëlqehet nga publiki nga projektet e saj, të cilat shndërrohen gjithmonë në hite. Por përtej muzikës, ajo komentohet shumë edhe për fizikun e saj. Këngëtarja ushtron shumë në fitnes. Falë kësaj gëzën super forma trupore. Edhe së fundi, e ka publikuar pamje të kësa ushtron. Pa dyshim, format e sajën për të pasrës i ti. Ka vajzat e reja dhe sigurisht që dhe Besi